Só te sam adres e comum se vos stress. Përveç bukurive të shumta që ka, ai njihet edhe për mullirin me ujë, i cili është funksional tash e shumë vite. Shumë kohë më parë ishte mulliri i gjashtë në këtë lagje, por tani ka mbetur i vetmi i këtij fshati. Selim Basholli, pronar i këtij mulliri, tregon se këtë veprimtari e ka trashëguar nga paraardhësit e tij. Madje ai është kthyer nga perëndimi dhe ka vazhduar traditën familjare. Tu jemi te mullin i ujit. Ky mullin da tënë që 110 vjet i ka bo si vjet. Vinë lujnë të shumë banor të afert dhe vinë pe i rrethina dhe të larta. Unë im kom përëndim a heret, im këtyje 98 dhe i kom kapë se i pune. Është pak punë e ronë edhe vështirë, po pja dalëm disi. Po ja njësa si pa e gare njëherë, kesh një jam e lypa një sitë, ta në qëse ki objektin, ta për ta dhomë atë sitë, dhe fjallë aty në ra e rëlloha mullirin vitin 2009, pas ta i kemi renovu prapë pe i Bashkinë Evropian 2013 me ndimin e Bashkinë Evropian. Dhe i në konë ata sartë vinë këtu në Kosovë, vinë e vizitojnë gjithë mund këtë mulli, ka pej France, pej Zvice, pej Kanade, pej Bulgarie, këmë pas mësafirë të regullë që jenë Bashkimi Europian, dhe jenë nda knaqën, edhe një mi knaqën e ta se vinë regullisht, edhe këfori Sloven, këtu e kemë ofërën, ma gjuna i vinë, shpesh e vizitojnë, gjithë 6 mujë vinë e vizitojnë regullisht. Mullinje të cilët dikur kanë qenë me mira në përfshatra, tani më kanë mbetur shumë pak. Mirë po, ata që kanë mbetur janë ende funksional në bluarjen e Mistrit. Ky mulli i vjetër nuk duke kështu në fillimet e ndërtimit të ti, a i u rindërtua vite më parë duke filluar sërisht funksionimin pas një pauze. Po, këtë ka funksionu e ma herët e ka pas baba, pas ta e këmë marrënë dhe e këmë vazhdu e traditën e tina. Unë jam i knaqën, po e unë i këmë bëtë dëkohë se di sa më e vazhdoj me këtë traditë, se kjo është profitabil një në nëndë dhe është i sukses shumë se mullini me ujë blunë. Ta në dritë në ati blunë, gjithashtu edhe në pandemi ka punu e regullisht edhe ka pas kërkesat noje gjatë asaj kuhe dhe jenë konë fornizum një kuhe një numër një madhi banor dhe për rrë. Ky mulli si pas Basholit në të kaluarën njihej vetëm nga fshati, ndërsa viteve të fundit puna është shumë fishuar. Kjo puna funksionan me dy gurë, është funksional, me uj funksionan, shtypjen e bën uj, është një guri poshtë, një guri është i naltë, dhe mili i këti mullini është ma i sheshëm edhe ma i me eger bluë, da u thënë, se është ma i sheshëm, se është mënyrë naturale bluë. Edhe jenë të knaqën të gjithë ta mështëri që vinë regullisht edhe këta banurë për rrëtë sajtë. Edhe kom kërkesat noja, kështu edhe kom të regjistrum pagujtëve shë dhe tana këto qa inovitet një biznismenit vogël ose firmet vogël. Edhe kom dy punëtor për momentin, ta shumë pak ka si mulli, shumë të rallim ta mulli, po fati që ura në dorë të mija dhe ju marë për i përëndimi e kom pa që javlen në marë dhe ju marë me të dhe javlen se ma herët të konë shumë kërkesat vogla, ka pas kështë ta shka kërkesa matë maja dhe vinë marën të milë, kemi edhe milë thekës edhe milë telbit, i majmë edhe milë integral, i majmë milë grumit. Kjo veprimtari e cila kërkon një pun intenzive, duhet edhe një përkushtim i madh, e për Selimin bashkëshortja është krahu i djathtë i ti. O në dite në barët se vesh mundu me zgatë orarin e punës, për shemë se gati 12 dhe 13 orë dhe 5-6 mëtorë, sa mundu me nejtë qutë, për shemë në bluj me të. Mrena ditës mundu me bluj 1500 dhe 2000 kg në ditje. Dallën pak, se zonë e verës ka pak ujë ma pak, ka prodhen pak ma dvogrë, për e zgatë më orarin e punës në bromja dhe e nëzomë qatë orarë, qatë ku e për e nëzomë.
se po, po tash është koha me ftoft, është ujë me ftoft, tash ka rrotullime më të mëdha, se është ujë ftoft edhe silen më shpejt burt. Besoj po në qofë se dojnë me mojt, po unë sot mundat dhe unë me vazhdu, se unë e kom lëmë përëndimin e mërë tashtë, e kom po që edhe kjo është një loj mënyrë, një loj punë, këtu nga shpije, nga familjes, i kom shkollu të minë me qëtë punë, ju një mi knoqën edhe me banur të që i vinë regullisht, a u të në me mishteri, për që ta dëshira e jemë është me mojt sot, mëngla sot, të komën si du me mojt. Me shpresë se do e bartë edhe tek pasardhësit, Bashollui nuk do të ndalet me punën e tij, të cilën e bën me shumë pasion.